Lillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi wa salam. Në dersët tona të fundit të Akidës Uasitije, kemi folë për llojin e parë të shefatit, që ka qenë shefati i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që Allah me fillu gjykimin mes njerëzve. Edhe kemi shtjellu këtë temë në disa derse. Pastaj autori thotë: wa amma shafa'atu thaniyatu fa yashfa'u fi ahli al-jannati an yadkhulu al-janna. Sa i përket shefatit dytë, atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndërmjetëson për banorët e xhenetit që me hyjnë në xhenet. Pastaj thot: wa hatani shafa'atani khassatani lahu. Dhe këto dy shefate janë të veçanta për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo është shefati i dytë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të ndërmjetësoj te Allahu që banorët e xhenetit me hyjnë në xhenet. Nga se banorët e xhenetit nuk mund të hyjnë në xhenet pasi që ta kalojnë siratin, veçse me ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këto kemi folë më herët. Ja kemi thënë se banorët e xhenetit pasi që kalojnë siratin, ndalen në një kantara, që kemi thënë është i ngjashëm pra me urën e siratit. Pra ose është pjesa e fundit e urës siratit, ose është një urë e veçantë, pra mes siratit edhe xhenetit, ku aty do të ndalen banorët e xhenetit edhe do ta marrin hakun e njëri tjetrit. Pra do të ketë kesas. Mirë po kemi thënë që nuk është kesas pra marrje drejtës edhe hakut, ashtu siç është marrja e drejtës edhe hakut në sheshin, pra kur fillon gjykimi mes njerëzve. Po në Arasat, në atë sheshin ku njerëz të bon, edhe Allah fillon me marrë llogari dhe i marrë përgjegjësi. Nga se atje do thotë se cili do t'ia kthej hakun që ka tjetër të mirë, po kjo është një qisas apo një marrje e drejtës i veçantë. Përmes kësaj çështje ose përmes këtij qisasi Allah subhanahu taala i pastron dhe i lirë edhe i largon pi zemrave të besimtarëve gjithë ato urrëtiet, armiqësitë, zilit që i kanë pasur për njëri tjetrin në jetën e kësaj bote. Prandaj kur të pastrohen edhe liren plotësisht, ju lejohet me hyjë në xhenet. Mirë po kur të vinë në xhenet, ata do thotë nuk e gjejnë dyert e xhenetit hapura ashtu siç i gjejnë banorët e zjarrit. Po kemi thonë banorët e zjarrit dërgohen edhe shtyhen për në xhenem. Edhe kur të vinë aty zjarri i befason, pra dyert e xhenetit, dyert e zjarrit janë mbyllur edhe për një herë hapen, edhe do thotë ata hyjnë aty. Kurse për banorët e xhenetit, pra dyert e xhenetit hapen me ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra ata vinë deri aty, pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam troket nder, që shkëna me pa më poshtë, edhe i hapen dyert e xhenetit edhe secili njeri pastaj hyn përmes derës të asaj veprës, për veprave së adhurimeve që i ka përkushtuar më shumë në jetën e kësaj bote. Pra, secili për muslimanëve ka një veprë me cilën është dalluar mesin e veprave tjera. Edhe për asaj derë thirret edhe hyn në xhenet. Mirë po çish kemi thënë prandaj se të kaluam ka mundësi që muslimani më thirr prej më shumë se sa një derë. Nëse i ka pas dy vepra për cilë ju ka përkushtuar më shumë apo tri, edhe siç e dim, po ka pi besimtarë që thirrën prej 8 dyrëve të xhenetit, që të për cilës gjitha dyrëve të xhenetit, e kjo është Abu Bekri radhiyallahu anhu. Për këtë lloj ndërmjetësimi ka dhënë shenjë edhe Kur'ani. Allahu subhanahu taala në surën Zumar në ajetin 73 thotë: "Hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha." Kur ata vinë te xheneti dhe hapen dyert e xhenetit. Pra këto Allahu subhanahu taala që kemi shpjeguar para hapjes dyrës së xhenetit e ka sjell pjesën që tregon pa atë lidhjen që tregon bashkëlidhje dhe hapen që tregon se aty ndodh diçka. Po mes arritjes tyre deri te dera e xhenetit edhe hapjes dyrës së xhenetit ndodh diçka. Ajo është pra ndërmjetësimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kjo pas gjithashtu është treguar në mënyrë të qartë në Sahihin e Muslimit, prej Hudhaifës dhe Buhari's transmetohet për hadithe të cilat tregojnë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Yajma'u Allahu tebaraka wa ta'ala an-nas." Allahu i lartësuar dhe i madhruar qoftë do të bëjë gjithë njerëz. Fa yakumul mu'minuna hatta tuzlafu lahumul janna. Edhe besimtarët pra do të presin
sikur këtë pjesa tjetër e njerëzve do të qëndrojnë para Allahut edhe do të presin gjykimin e Allahut, e atyre do t'ju afrohet xheneti. Po do ta shohin xhenetin prej afër. Fejatuna Adam fejekuluna ja abana istaftih lana al-janna. Do të vinë te Ademi alayhis salam do të thonë o babajën, hapna neve derën e xhenetit. Pra ndërmjetësat e Allahu, kërko prej Allahut subhanahu taala që më na hap xhenetin. Pastaj çfarë kemi po mbërndesë të kaluara derisa është vërtet hadithi është më i gjatë. Në fund thotë fejatuna Muhammeden feyakum feyudhanu lah. Pastaj vjen te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ai ngritet edhe jepet leje. Pra që me shku edhe me ndërmjetësu te Allahu që me qel ose me hap derën e xhenetit. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra është i pari i cili hap dyert e xhenetit. Edhe për këto kemi hadithe të shumta. Për këtyre është hadithi që transmetohet te Muslimi prej Abu Hurajrës, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë ana sayyidu walidi Adam yawm al-qiyamah. Unë do të jam zotëria e bijve të Ademit në ditën e Kiametit. Wa awwalu man yanshaqu anhu al-qabr, i pari që do t'i hapet varri, pra që do dal jashtë. Wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, edhe i pari që do ndërmjetësoj edhe i pari që do t'i pranohet ndërmjetësimi. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i pari që do të ndërmjetësoj në të gjitha llojet e ndërmjetësimit. Prandaj edhe këto, pra pejgamberi është i pari i cili ndërmjetëson që më hap dyert e xhenetit edhe besimtarët me hinë në xhenet. Dhe i pari është ai pra i cili vet i hap dyert e xhenetit. Po çu ka në hadith, kur vjen te dera e xhenetit dhe troket, atë roja e xhenetit thot man anta. Po bëra sa më tregon për veten e tij, thot me pyet kush je ti? Fa yaqulu Muhammedun, unë i them unë jam Muhamedi. Fa yaqulu bika umirtu an la aftahu li ahadin qablak. Jam urdhëruar që askuj para teje mos t'ia hapi derën. Edhe kështu pra hapen gjitha dyert e xhenetit. Pra sa ka thonë ana por i pari jam i cili do ta trokas derën e xhenetit. Pastaj ka thonë hadith tjetër walladhi nafsi bi yadihi inna ma bayna al-misra'ain min masari al-janna kama bayna Makkah wa Himyara wa kama bayna Makkah wa Busra. Do thonë pasha dorën se le të shkruajmë mes dy kanatave të dyrëve të xhenetit është sa hapësira mes Mekës edhe Himjerit. Kemi shpjeguar më herët se ku është ky qyteti Himjer ose thotë sa mes Mekës edhe qytetit Busra. Pra hapësirë shumë e madhe. Pra kështu hyn pejgamberi sallallahu alaihi wasallam xhenet. Pastaj hyn pejgamberët të tjerë. Pastaj hyn fukarat, varfrit e umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj fillojnë me hyj pra umeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pjesa e mbetur edhe umetet të tjera. Pra të parë që do të hyjnë xhenet janë pejgamberët. Pastaj janë fukarat e umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj umetet të tjera. Edhe kështu pra ndodh shefati pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për banorët e xhenetit që me hyrë në xhenet. Te kjo ndërmjetësimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që me hap derën e xhenetit e kemi edhe një ndërmjetësim më të veçantë. E që është bile disa dietare kanë llogaritë se lloj të veçantë të ndërmjetësimit. Po ne do ta shohim që edhe kemi thënë më herët që autori ka përmend 3 lloje ndërmjetësimit, mirë po realisht janë 8 lloje të ndërmjetësimit. E kjo po që hyn te ose që mundë me thonë është si 9 lloj ose edhe lloje veçantë që kanë thënë disa dietar për mi fut banorët e xhenetit në xhenet, është edhe ndërmjetësimi pejgamberit sa për 70.000 persona prej umetit të tij që do të hyjnë në xhenet pa ndonjë llogari dhe pa u dënuar. E kemi pranë derisa të kaluara kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon edhe bie në sejdë në arshën e Allahut subhanahu wa taala edhe lavdron Allahun me ato lavdata që ja mëson Allahu që nuk i ka ditë më herët asaj askush para tij. Atëherë Allah subhanahu wa taala thot ngritë kokën edhe kërkot do të jepet edhe ndërmjetësat do të pranohen ndërmjetësimi. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të thotë ummeti jam. Atëra Allah subhanahu wa taala thot fa yuqalu do të thuhet pra ja Muhammed adkhil min ummatika man la hisaba alayhi min babil ayman min abwabil janna wa hum shuraka an-nas fi ma siwa dhalika min al-abwab. O Muhammed, merri prej ummetit ton ata që nuk kanë më dhënë llogari. Le të hyjnë prej derës djast, prej dyrëve të xhenetit,
Pastaj thot ata pi dyrëve tjera xhenetit hyn së bashku me ummet të tjera. Po dera djathtë e xhenetit që ka veçantë për këta pjesëtar të ummetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për këta që nuk kanë me dhënë llogari dhe nuk kanë kurfar dënimi pranë në atë ditë. Edhe kemi thënë për argument i qartë gjithashtu rreth sanës të hadithi i Ukash ibn Mihsan radiallahu anhu, por siç e dim hadithi i gjatë kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka treguar që janë 70.000 prej ummetit të tij që do të hyjnë në xhenet pa dhënë llogari edhe pa u dënu. Pastaj Ukash i ka kërkuar pejgamberin që me qenë prej tyre, edhe pejgamberi sallallahu është lutur që ai me qenë prej tyre. Ka ardhur një hadith tjetër te Imam Ahmedi, Tirmidhiu ibn Majah prej Abu Umames radiallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka wa'adani Rabbi azza wa jalla an yudkhila min ummati al-jannata 70,000 bighayri hisabin ma kulli 1000 70,000. Thot Zoti më ka premtuar që 70.000 prej ummetit tim do të hyjnë në xhenet pa dhënë llogari. Pastaj thot me çdo 1.000 do të jenë edhe 70.000 tjerë. Po këtë hadith Sheh Albani e vlerëson si hadith sakt. Po kjo është prej nderimit të veçantë edhe do thotë asaj mirësisë të madhe ose mirësisë shtesë që Allahu subhanahu wa taala jep ummetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra që do të jetë ky numër kaq i madh që do të hyjnë në xhenet pa dhënë llogari dhe pa u dënu. Nëse do thotë i shumëzohen 70.000 herë 70 i bën 4.900.000 plus ata 70.000 e parë që i bën 4.970.000 për ummetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam do të hyjnë në xhenet pa dhënë llogari dhe pa u dënu. Edhe pse disa dietarë kanë mendimin që këta numra që unë përmend këto hadithe janë për me tregu vlerën e madhe dhe mirësinë e gjerë të Allahut subhanahu wa taala. Po nuk janë realisht numra ose shifra që do thotë ajo mirësia e Allahut subhanahu wa taala dhe mëshira e tij në kufizohet vetëm tek ky numër. Nga se në gjuhën arabe zakonisht kur përdoret numri 7 apo 70 e kështu me radhë tregon shumësi. Jo që do thotë ajo gjë është të kufizuar në atë numër. Po thjesht këta dietarë kanë mendimin që këta hadithe tregojnë për mirësinë dhe dhuntinë e madhe të Allahut subhanahu wa taala ndaj ummetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thonë për ndryshe do thotë ata që hyjnë pa dhënë llogari në xhenet do të jenë edhe më shumë. Dhe këtë mendim mundet me mbështetë edhe një hadith tjetër që ka ardhur do thotë transmetohet te Tirmidhiu dhe Sheh Albani e vlerëson si hadith sahih. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë këtë hadith: "Wa'adani an yudkhila min ummati 70,000 bila hisab wala adhab ma kulli 1000 70,000." Pra ngjashëm me atë hadithin më lart. Sa Zoti më ka premtuar që 70.000 prej ummetit tim do të hyjnë në xhenet pa dhënë llogari dhe pa u dënu, me çdo 1.000 do të jenë edhe 70.000 tjerë. Pastaj në fund hadithot wa thalathu hathayatin min hathayati rabbi. Edhe 3 grushta për grushtrave të Zotit tim. Ta hathja në gjuhën arabe është do thotë kur dikush i mbush 2 grushtat me diçka dhe hedhët. Do thotë edhe 3 grushta për grushtrave të Zotit tim. Pra këto vërtet tregon se numri atyre që do të hyjnë në xhenet pa dhënë llogari për ummetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam do të jetë shumë i madh. Edhe kjo krejtëra është për shkak i bereqetit ndërmjetësimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka një hadith tjetër i ngjashëm me këto, që kur Allah subhanahu wa taala ka premtuar këta 70.000 që do të hyjnë në xhenet pa dhënë llogari, pejgamberi sa më ka thonë ja Allah zidni, o Allah shto më shumë, më jep më shumë për ummetin tim që do të hyjnë në xhenet pa dhënë llogari. Thot fa qala atara Allah i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam fa inna laka hakadha fa hatha bayna yadayhi wa an yaminihi wa an shimalihi. Thot Allah më ka thonë ty do të takojnë edhe kaq prej ummetit ton që do të dhajnë llogari, që do të hyjnë në xhenet pa dhënë llogari, thot edhe pastaj pra ka bë me grushta, do të thonë një herë përpara, pastaj nënën e djathtë, pastaj nënën e majt. Po këto janë ata 3 grushta që u përmenden në hadithin më lart. Edhe ky hadith pasysh edhe ky është sahih. Po na do të ndalim të meditojmë se sa e madhe është vlera, mirësia dhe mëshira e Allahut subhanahu wa taala ndaj ummetit ton. Pastaj këtu po thot ndërmjetëson për banorët e xhenetit që me hyjnë në xhenet. Për qëllimi është ndërmjetëson për ata që e meritojnë hyrjen në xhenet, po me mirësinë edhe mëshirën edhe dhuntinë e Allahut subhanahu wa taala që meritojnë xhenetin me hyrjen në xhenet.
To po shohim që banorët e xhenetit Allah subhanahu taala, po edhe në Kur'an edhe në hadithe quhen banorë xhenetit ende para se me hyn xhenet. Nga se Allah subhanahu taala ata I ka kriju si banorë ose I ka bërë si banorë xhenetit për atë kur I ka kriju shpirtat e tyre. Po siç ka në hadithin e sakt, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë që Allah subhanahu taala kur ka kriju njerëz, po I ka nxjerrë për shpinës të Ademit krejt pasardhës të tij, edhe do thotë e ka hedhë dritën e tij, edhe atyre që ka ra drita Allah subhanahu taala do të jenë banorë xhenetit, kurse ata që kanë mbet në errësirë do të jenë banorë xhenemit. Prandaj ka thonë haula fil janna wala ubali. Këta do të jenë xhenet, edhe do thotë la ubali bën që ma nuk I kushtoj vëmendje asnjë gjë tjetër. Këta do të jenë gjithçysh banorë xhenetit. Ku haula fil nari wala ubali. Edhe këta do të jenë në zjarr edhe nuk I kushtoj vëmendje asgjë tjetër. Pra kjo tregon se këto dia e para Allahu subhanahu taala, pra dia e pa fillim Allahu subhanahu taala për këta persona këtu shfaqet. Po del në pah që Allahu subhanahu taala qysh në ezel e ka ditë se këta do të jenë banorë të xhenetit, dhe këta do të jenë banorë të xhenemit, dhe këto do të shfaqet ose do të del në pah dia Allahu subhanahu taala. Se do shohë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam zërmeson për këta njerëz, për këta banorë të xhenetit që me hin xhenet është sqaruar më lart. Dhe këto realisht po na dalin dy lloje të ndërmjetësimit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra njëra që me hyn përgjithësi njerëz në xhenet, edhe tjetra në mënyrë të veçantë një pjesë e umetit të tina. Autori këto bëllat wahatani shefaatani khassatani lahu. Këto dy ndërmjetësime janë të veçanta për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Po qëllimi këto dy ndërmjetësime, pra I pari është ai që kemi folur derisa të kaluam, ndërmjetësimi për ata që janë të bunë mahshar në atë vend të ubimin, atë sheshin që me fillu Allah subhanahu taala gjykimin mes njerëzve, edhe dyta pra kjo për me hy banorët e xhenetit në xhenet. Pra pejgamberi sa më është ai I cili ndërmjetëson, dhe kjo nuk I takon as kujt tjetër përveç se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye krejt pejgamberët tjerë tërhiqën, edhe thonë që neve nuk na takon kjo. Edhe vetë, do të thonë hadithe që e lexuam më lart, ku banorët po besimtarët I vinte Ademi alayhis salam dhe thonë kërko pe Allah që më na I hap dyert e xhenetit, Ademi do të tërhiqë dhe do thotë a nuk ishte gabim edhe mëkati ai që ju nxorri pi xhenetit, kështu që thotë mua nuk më takon kjo, pra s'jam në atë nivel që unë më kërku prej Allahut, më hap dyert e xhenetit dhe ju më hyn në xhenet. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I ka dhe një ndërmjetësim të veçantë. E që është ndërmjetësimi I pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për axhin e tij, për Abu Talibin. Kjo ka ardhur në dy sahihat prej Abbas ibn Abdul Muttalibit, për axhës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, I cili e ka pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka thonë hel nafa'ta Abu Talibin bi shay, fa innahu kana yahutuka wa yaghdabu laka. A ja ke kthy ose a ke bë dobi me ndonjë gjë Abu Talibit axhës tij. Pa gjithë ato të mira që ti ka bëja, thotë aja ke kthy ose ai ke bë dobi, nga se thotë ai të ka ndihmu ty, të ka përkrah ty, edhe është hidhruar o zemru për ty. Pejgamberi sa ka thonë naam, po, huwa fi dahdahin min an-nar. Ai do të jetë në një cektin të zjarrit xhenemit. Po nuk do të jetë thënë xhenem edhe pse është ka vdekur si mushrik. Nga se kanë ardhur hadithet e sakta të Buhariut dhe Muslimit që Abu Talibi fund të jetës tij do thotë kur pejgamberi sa ka thonë thuaj fjalën la ilaha illallah që ta kem si argument kur dal para Zotit, o para Allah në ditën e gjykimit që ke hyrë në Islam, thotë ai ka refuzuar me thonë fjalën la ilaha illallah, edhe ka thonë është në miletin, pra në fenë e parëve tina. E për jasëm thotë që kam ndërmjesu për ta, edhe kam I bë dobi, pra ai do të jetë në një cektin të zjarrit xhenemit. Thotë laula ana lakana fi darkil asfali min an-nar. Sikur mos tisha unë, do të ishte në fund të xhenemit. Po zbashku me idhujtarët edhe mushrikët e tjerë, do të ishte në atë shkallën apo fundin e xhenemit. Prandaj kjo është ndërmjetësim I pejgamberit sa son për axhin e tij që më ia lehtësu dënimin. Është dënimi I veçantë për pejgamberin sa edhe në mënyrë të veçantë për një person të veçantë, për axhin e tij që më ia lehtësu në dënimin e zjarrit të xhenemit, jo që më nxjerr për zjarrin e xhenemit. Nga se mushriku edhe idhujtari kur nuk dal për zjarrin e xhenemit. Pra, pas kësaj askuj nuk I takon edhe nuk I përket që më ndërmjesu për ndonjë mushrik
do thot përveç ndërmjetësimit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për axhin e tij. As kujt tjetër më nuk i lejon Allah subhanahu wa taala që më ndërmjetësu për dikon prej mushrikëve. Siç e dim, pra sa ka qenë numri i axhallarëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kush e din? Ha? Ja. Ja më shumë. Numri i axhallarëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sa ka qenë? Mas pari, nështë ta me ja parafru përgjigjen, qysh kam bet që shpagimi i gjakut është në qindeve. Kjo ka qenë në gjahiljen, kohën para islami, dhe pejgamberi sa pastaj ka miratu dhe u bë edhe si ligj islam. Kush e din ngjarjen çka ka drejtë kjo? 10 kanë qenë. Nga se Abdul Mutalibit Allah subhanahu taala e ka fol, e ka lutur Allahun nëse ja fal 10.000 dhe djem, njërin prej tyre do ta bëj kurban. Edhe do thot kur ka qit, i falloj shortë gjithmonë i ka ra Abdullahit, babës të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai ka dashur Abdullahin shumë. Edhe nuk ka dashur, domethënë që me bë kurban, pastaj ka shku, pasi mushrik që kanë qenë tani falltore, edhe ka thonë sartë që të bjen Abdullahit rani ose shorti caktoi dhe deve, derisa ka mri numrin 100 edhe i ka therr pra ato 100 deve në vend të Abdullahit, dhe kjo pastaj ka mbet pra si ligj edhe në islam. Pra 10 kanë qenë mirë, po ajo që e përmend ti, vetëm 4 prej tyre kanë arrit ardhmën e islamit. Po tjerë kanë vdekë më herët. E prej këtyre 4-ve, 2 kanë vdekë në kufër, edhe 2 kanë hyrë në islam. Ata që kanë vdekë kufër, pra i pari është Abu Lahebi, i cili e ka lëndu shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. I ka bërë tortura, lëndime të mëdha. Saqë Allahu subhanahu taala ka zbrit sure për të dhe për gruan e tij, e cila do hani kërcënon ashpër dhe nënçmon edhe kërcënon ashpër dhe sure e cila do të lezohet deri në ditën e Kiametit. I dytë prasisht është Abu Talibi, i cili do thotë është sill shumë një të mirë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pra i ka qenë bamirës ndaj pejgamberit sa me ka përkrah kundër popullit tina, edhe kjo ka qenë për urtësisë të Allahut subhanahu taala që ai ka mbetë në kufër. Edhe dikush mundet më çudit se Abu Talibi me gjitha ndihmën e madhe që ja ka dhënë pejgamberi sa prap ka vdek ose ka mbetë në kufër deri në fund të jetës. Kjo ka qenë për urtësisë të Allahut subhanahu taala, se sikur mos të kishin kufri i tina, mos besimi i tina, ata nuk kish pas mundësi me arrit me mbrojt pejgamberin sa në këtë mënyrë. Madje do thotë Abu Talibi, edhe vetë Abu Talibin do thotë sikur mos kishin kufrit e tij, ata e kishin munduar dhe kishin torturuar popullin e tij ashtu si pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Mirë, po për shkak se ai ka pas pozitë të madhe në mesin e popullit tina të Qurayshit, edhe për shkak se kanë mbetë në fenë e tyre, ata do thotë kanë qëndruar larg tina. Nuk e kanë torturuar, nuk e kanë lënduar, nuk e kanë hyrë, nuk e kanë ofenduar, mirë po kanë vazhduar me respektu, se kanë qenë njëri i respektuar dhe autoritativ. E kjo ka qenë shkak pra që ai më mbrojt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pra më mbet në atë pozitën e madhe që ka pas te populli tina, pozitën e lartë edhe më mbrojt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kurse 2 axhallar të tjerë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë hyrë në islam, pra është Abbasi edhe Hamza. Hamza është më i mirë se sa Abbasi, më i vlefshëm, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka çujt, pra e ka dhënë atë nofkën Asadullah, luani Allahut. Edhe siç e dim, Hamza ka vdekur si shahid në Uhud. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thujt në hadithin sahih, Sayyidu shuhada, zotria e gjithë shahidave në xhenet. Kurse që është më lart për Abu Talibi, pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do t'i japet leje për Abu Talibin që me ndërmjetësu, edhe pse ka vdekur si jo besimtar. E kjo që është më lart është e veçantë, ose si përjashtimi i fjalës të Allahut subhanahu taala kur thot në surën Mudaththir në ajetin 48, "Fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in." Atyre nuk ju bën ndërmjetësimi, nuk ju bën dobi ndërmjetësimi i ndërmjetësuesve. Po këtë njerëz më shumë ndërmjetësu për mushrik nuk i bën dobi. Mirë po gjithashtu tham kjo është ndërmjetësim i veçantë, jo më nxjerr prej zjarrit të xhehenamit, mirë po do thot më nxjerr prej thellësisë xhehenamit në cektinën e xhehenamit, edhe atij do t'i japen pra 2 kpuca, 2 nalle prej zjarrit,
po do t'i mbathën edhe prej tyre do t'i vloj truri. Prandaj pejgamberi sa që sa më lart sikur mos të isha unë, pra ndërmjetësimi im ai do të ishte në thellësinë më të madhe të xhehenamit. Kjo patjetër nuk është për shkak të personalitetit të Abu Talibit, por për shkak se ai e ka ndihmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po edhe gjithashtu edhe shokët e tij. Autori pastaj vazhdon thotë wa amma shafa'atu thalithatu, sa i përket ndërmjetësimit tretë, فيشفع في من استحق النار وهذه الشفاعة له ولسائر النبيين والصديقين وغيرهم فيشفع في من استحق النار أن لا يدخلها ويشفع في من دخلها أن يخرج منها. Sa i përket ndërmjetësimit të tretë, atëherë pejgamberi sa ka ndërmjetësuar për ata që e meritojnë hyrjen në zjarr. Edhe ky ndërmjetësim nuk është i veçantë vetëm për pejgamberin sa, mirë po me këtë lloj ndërmjetësimi, ndërmjetësojnë krejt pejgamberët, pastaj besimtarët si dikun që janë sinqert, edhe të tjerët. Po pejgamberi sa ndërmjetëson thotë për ata që e meritojnë hyrjen në zjarr, mos me hyrë në zjarr, dhe ndërmjetëson për ata që kanë hyrë në zjarr, me dal prej aty. Pra këto dy ndërmjetësimet e para që i përmend autori, po që Allahu më gjyku mes njerëzve, edhe që pejgamberi sa më ndërmjetësu për banorët e xhenetit me hyrje në xhenet, por këto ka pajtueshmëri mes krejt grupacione dhe sekteve në Islam. Edhe bidaxhit i pranojnë to. Mirë, po kjo e treta është ajo që e kundërshtojnë ato. Pra që pejgamberi sa më ndërmjetësu për ata që e meritojnë hyrjen në zjarr, mos me hyrjen në zjarr xhehenamit. Edhe autori këtu po tregon se janë dy gjendje të atyre që e meritojnë zjarrin e xhehenamit, ose janë dy grupe. Ata që e meritojnë zjarrin e xhehenamit ndërmjetëson për ta mos me hyj fare. Ose ata që e meritojnë kanë hyj atë që me dal prej atë. Edhe po thotë që kjo nuk është e veçantë vetëm për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po edhe për tjerë për pejgamberë apo për besimtarët mirë devotshëm që kanë qenë. E për këtë është hadithi sahih ku pejgamberi sa thotë yaqulu Allahu azza wa jall. Allahu azza wa jall do thotë shafa'atil malaikatu wa shafa'an nabiyuna wa shafa'al mu'minuna wa lam yabqa illa arhamur rahimin. Ndërmjetësuan melekt, ndërmjetësuan pejgamberët, ndërmjetësuan besimtarët. Thotë ata nuk mbet asgjë tjetër veç se më i mëshirshëm i mëshiruese, po Allahu subhanahu wa taala. Fa yaqbidu qabdatan min an-nari, thotë pastaj e merr një grosht prej zjarrit. Po për aty që janë zjarr, fa yukhriju minha qauman lam ya'malu khayran qat. Edhe prej zjarrit nxjerr të atill, po besimtarë që nuk kanë po asnjë vepër të mirë kur. Po edhe të tjerë përveç pejgamberit sa ndërmjetësojnë me këtë ndërmjetësim. Po pejgamberët ndërmjetësojnë, besimtarët e mirë ndërmjetësojnë, prindërit ndërmjetësojnë, fëmijët e besimtarëve muslimanë që kanë ndek para moshës madhore ndërmjetësojnë për prindërit e tyre, e kështu me radhë qysh kanë ardhur argumente që inshallah do t'i lexojmë në derset e ardhshme. Po kjo nuk është e veçantë ky lloj ndërmjetësimit veç për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Se argument për këtë lloj ndërmjetësimi unë përmend hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili tregon se Allahu subhanahu wa taala çdo pejgamberi u ka përgjigj lutjes tij në jetën e kësaj bote. Kurse thotë unë kam ruajt lutjen time, shefa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, që më ndërmjetësu për mëkatarët e mëdhaj prej ummetit tim për ditën e Kiametit. Po ashtu, domethënë ka ardhur hadithi i gjatë që kemi lexuar edhe më herët, hadithi i Anesit radhiyallahu anhu i cili tregon për ndërmjetësimet që do t'i japën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e që pejgamberi son do të ndërmjetësoj 3 herë, vërtet 4 herë, do t'i në zjarr dhe prej aty do t'i nxjerr ata cilët kanë hyrë në zjarr. Pi besimtarëve. Pra hadithi ka ardhur te Buhariu edhe te Muslimi. Pa thot, pasi që Allah i thot ngritë kokën, thot fa arfa'u ra'si fa ahmaduhu bi tahmidin yu'alli munihi thumma ashfa'u fa yahuddu li haddan fa udkhiluhum al-janna. Thot unë ngriti kokën edhe lavdroj Allahun subhanahu wa taala me lavdata, me hamd e falënderimet shumë të shaj më mëson. Pastaj thot ndërmjetësoj edhe Allahu mi cakton një pjesë, një grup besimtarëve, thot edhe unë hi pranë zjarrit xhehenamit, i nxjerr për aty dhe i shtin xhenet. Thumma a'udu ilayhi fa idha ra'aytu rabbi mithlahu thumma ashfa'u fa yahuddu li haddan fa udkhiluhum al-janna. Pastaj thot prapë veprojnë një të mënyrë. Edhe kështu pejgamberi sa më ka përmend që ka më vepruar 4 herë. Pastaj thot mas 4 herë i thot Allah fa aqulu ma baqiya fi an-nari illa man habasahu al-Qur'anu wa wajaba alayhi al-khulud. Zjarri xhehenamit më nuk bëhet askush përveç atyre që
Kurani ka treguar që do të jenë në zjarr edhe e kanë, pra do të mbeten për herë në zjarr të xhenemit. Po pejgamberi sa hadithin më lart thotë që në ditën e Kiametit është ndërmjetësimi për mëkatarët e mëdhtë për umetit tim. Po kjo i përfshin ata mëkatar që kanë bërë mëkate të mëdha, mirë po që kanë vdekur në tauhid. Ka se pejgamberi sa kur ka folur për shefatin thotë për këtë lloj shefatit fa hiya na'ilatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'an. Ky shefat do të arrijë insha Allah nëse don Allah çdo kon për umetin tim që ka vdek duke mos i bërë shirk Allahut subhanahu, duke mos i shoshru asgjë në adhurim. Kësën hadithin që kemi lexuar gjithashtu më lart, hadithin e Buhari's kur e ka pyet pejgamberin kush është njeriu i lumtur që meriton shefatin tonë në ditën e Kiametit, pejgamberi sa ka thënë as'adu an-nasi bi shafa'ati yawm al-qiyamah man qala la ilaha illa Allah khalisan min qibali nafsi. Njeriu i lumtur që ka meriton shefatin tim ditën e Kiametit është ai i cili thot la ilaha illa Allah sinqerisht pe zemrës tina ose pe vetes tina. Pra kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndërmjetëson për këta besimtarë, po për ata që e meritojnë hyrjen në zjarr të xhenemit, para se me hyj që mos me hyj aty, edhe do thot ata që kanë hyrë në zjarr për atë. Mirë po, disa dietar do thotë kanë kontestuar këtë llojin e parë që po përmend Sheikhul Islami këtu, që më ndërmjetësu për ta që e meritojnë zjarrin e xhenemit para se me hyj, që mos filohen me hyj aty. Ibn Qayyim Allahu mëshiroft thot hadha an-naw'u lam aqif ila al-ana ala hadithin yadullu alayh. Këtë lloj ndërmjetësimi thot deri tash nuk më hasa, nuk më lexuani një hadith që tregon për to. Wa aktharu al-ahadith sarihatun fi anna shafa'ata fi ahli at-tauhid min arbab al-kaba'ir inma takunu ba'da dukhulihim an-nar. Shumica haditheve thot tregojnë në mënyrë të qartë që shefati i ndërmjetësimi për mëkatarët e umetit të tij, pra ata që bojnë mëkate të mëdha, po që janë instarëve të tauhidit, është pasi që ata të hyjnë në zjarr të xhenemit. Wa amma an yashfa'a fihim qabla ad-dukhul fala yadkhuluna falam adhhar bi fihi bin nas. Dërsa sa i përket kësaj pare se më ndërmjetësu për ta. Para se më hyjnë në zjarr të xhenemit, por mos më hyj fare, sa deri tash nuk kam has në një tekst, po pi Kuranit apo hadithit me nëson që tregon për to. Mirë, po ç'është sa më lart për këtë lloj ndërmjetësimi mund të argumentoj me hadithin që e lexuam më lart. Pejgamberi sa thotë kam rujt lutjen time që Allah ma ka premtuar që do t'i përgjigjet shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Ndërmjetësimin që më kanë ndërmjetësimin për mëkatarët e mëdhaj në ditën e Kiametit për ummetit tim. E tash kjo mëkatarët e mëdhaj, pra i përfshin krejt ata që e meritojnë hyrjen në zjarr të xhenemit. Pavarësisht ta kanë hyrë apo ende s'kan hyrë aty. Prandaj kjo hadith është një prej argumenteve që mundu me argumentu për këtë mendim dietarëve që po përmend edhe Sheikhul Islami këtu, që do thotë pejgamberi do të ndërmjetësoj për mëkatarët e umetit të tij, para se me hyrë në zjarrin e xhenemit mos me hyj aty, po edhe ata që kanë hyrë pra me dal prej zjarrit të xhenemit me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Është një hadith tjetër mirë, po dietarët do thotë kanë diskutime se është hadith sahih apo jo. Që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë wa yabqa qaumun fayadkhuluna an-nar fayu'ayyiruhum ahlu an-nar. Sa disa njerëz kanë me besimtarë do të hyjnë në zjarr. Do thonë në xhenem, edhe banorët e xhenemit do t'i çortojnë ata. Fayakuluna antum kuntum ta'buduna Allaha wa la tushrikuna bihi shay'a. Adkhalukum an-nar. Sa t'ju keni adhuruar Allahun, nuk e keni shoshu asgjë në adhurim. Edhe prapse ju futën në zjarr xhenemit. Fayab'athu Allahu malakan bi kaffin min ma'in fayandahu biha fi an-nar wa yaghbituhum ahlu an-nar. Sot edhe Allah subhanahu wa taala pastaj e dërgon një melek i cili e merr në grushtuj edhe ja u hedh këtyre, edhe pastaj banorët e zjarrit do thotë kanë hasad ose zili ose do thotë i lakmojnë këta besimtarë që janë aty, thumma yakhrujuna wa yadkhuluna al-jannah. Pastaj dalin edhe hyjnë në xhenet. Fa yuqalu lahum intaliqu wa yusammuna al-muharrarin. Edhe i thuhet atyre largonu edhe quhen të liruar, pra të liruar për zjarrit të xhenemit. Disa dietarë thonë që kjo hadith pra nuk është i saktë, Allah subhanahu wa taala din më mirë. Mirë po, do thonë edhe hadithe që i përmendëm më lart janë hadithe, do thonë që mundu më i përmend si hadithe
si argumente që pejgamberi sa do ndërmjetësoj edhe për ata që meritojnë hyrjen në zjarr xhenem mos me hyj aty. Pi haditheve tjera që mundom përmend si argument janë edhe në përgjithësi lutjet e pejgamberit sa që i ka bërë për umetin e tij. Pra që Allah më fal, Allah më mëshiru, e sidomos gjatë jetës tij kur ja ka fal xhenazën. E kjo tregon që përderisa Allah pejgamberi sa është lut për ta që Allah më falë më mëshiru, atëherë do thotë kjo nuk kuptohet që ata nuk do të hyjnë në zjarr. Për shembull pejgamberi sa është lut për Abu Salama, ka thonë Allahumma ighfir li Abi Salama. O Allah falë Abu Salama. Warfa darajatahu fil mahdin, edhe ngriti shkallët e tina pra në xhenet së bashku me të udhëzuarit. Edhe pse kjo është ndërmjetësim në jetën e kësaj bote, mirë po pejgamberi sa do thotë përderisa u lut për ta, kjo i bie që ata edhe nëse meritojnë, pra nuk hyjnë në zjarrin e xhenemit. Po ashtu pejgamberi sa ka hadithin sahih që transmeton Muslimi, ma min rajulin muslimin yamutu fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shafa'ahum Allahu fihi. Kur vdes një njeri musliman, edhe gjanazën e tij ja falin 40 persona, 40 burra që nuk i bojnë shirk Allahu subhanahu wa taala, pra edhe lutin Allah që Allah më fal, thotë Allah do t'i bëjë ndërmjetësues për ta në ditën e Kiametit. Po këta do ndërmjetësohen për ta në ditën e Kiametit që pra me Allah subhanahu wa taala më fal. Pastaj sa i përket kjo ndërmjetësimit për ata që kanë hyrë në zjarr xhenemit, pra që me dal prej zjarrit xhenemit, pra qëllimi është që shepam që bejën sa më thotë e kam rujt lutjen time si shefat për umetin tem, për mëkatarët e umetit tem në ditën e Kiametit. Pra qëllimi është që Allah subhanahu wa taala më ia fal atyre mëkatet, më ia ushlyj ato, edhe më shpëtu pra ata që janë të duke u dënuar në zjarrin e xhenemit. Pra kjo është e veçantë për ata që kanë vdekur me mëkate të mëdha që Allah subhanahu wa taala nuk i ka fal. Ky ndërmjetësim pra është për ta. Po më nxjerr për zjarrin e xhenemit ata që janë aty qoftë edhe nëse kanë një grimc iman në zemrat e tyre. Edhe që ka hadithe, pra ata do të digjen aq shumë në zjarrin e xhenemit sa do të jenë sikur se thëngjilli. Pa ka ardhur hadith se në transmeton Buhariu thotë yakhruju qaumun min an-nari bi shafa'ati Muhammedin sallallahu alaihi wasallam fayadkhuluna al-jannata yusammuna al-jahannamiyin. Thotë disa njerëz do të dalin në zjarrin e xhenemit me shefatin ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të hyjnë në xhenet edhe do të quhen, pra pi banorëve të xhenemit, këta janë xhenemlit. Gjithashtu ka ardhur te Musnedi Imam Ahmedit, thotë wa yuktabu baina ayunihim haula yutaqau Allah. Thotë mes dy syve të tyre pranë ballë shkruan këta janë të liruarit e Allahut. Pra që Allahu i ka liruar prej zjarrit të xhenemit. Fayadhhabu bihim fayadkhuluna al-janna fayaqulu lahum ahlu al-janna haula jahannamiyun. Pastaj thot pejgamberi sa do t'i marr këta edhe do t'i dërgojnë në xhenet, edhe banorët e xhenemit do t'ju thonë këta janë xhenemlit. Fayaqulu al-jabbaru bal haula yutaqau al-jabbar. Kurse Allahu, pra al-jabbar, që është pejgamberi i Allahut, do thotë jo, këta janë të liruarit al-jabbar, pra madhështorit. Po kjo është pejgamberi i Allahut subhanahu wa taala. Pra ata cilët dalin prej zjarrit të xhenemit, pasi që janë ndjek aty, po kuptojnë me këtyre haditheve që forma e tyre do ndryshojnë. Pra ata do të digjen, lëkurat e tyre do të nxihen, do të bëhen sikurse thëngjilla apo çmiri. Edhe pastaj kena më marrë inshallah derisa tashme, ata do të kthehen prapë në jetë duke hyrë në lumin e jetës që është aty në xhenet. Dhe për shkak që banorët e xhenetit do t'i quajnë si xhenemli. Ibn Hajar Allahu mëshiroft kur e shpjegon këtë hadith, thotë që ka ardhur në hadithin e Hudhaifës te Bejhaqiu që tregon se për këta që banorët e xhenemit do t'i quajnë xhenemli, këta do të kërkojnë prej Allahut subhanahu wa taala që mi liru ose mi largu këtë emër. Kërkojnë prej Allahut subhanahu wa taala që do thotë mi falë dhe mi largu këtë emër, thotë Allah i fal për dhe i liron prej këtij emri. Pra për kësaj pa kuptojnë që kjo që ata quhen si xhenemli është vetëm në fillim, kur të hyjnë në xhenet. Pra banorët e xhenetit që thonë xhenemli, mirë po më vonë Allah subhanahu wa taala ja largon këtë emër, edhe në këtë mënyrë po Allah është tani edhe më shumë dhuntinë dhe mirësinë e tyre ndaj tyre, për arsye se edhe vetë ky lloj emërtimi është një lloj, do thotë, në çmimi për ta. Prandaj Allah subhanahu wa taala dëshiron edhe këtë gjë me largu prej tyre. Edhe do thotë kanë mbetë edhe lloje tjera të shefatit,
që nuk I përmend autorin, inshallah do t'i marrim derisa të ardhshme, po ashtu do të flasim edhe mënyrën se si me kundërpërgjigj atyre sekteve, pra Mu'tazilive dhe Xhawarijve, edhe të tjerëve, cilët e kanë mohu edhe kanë kundërshtu këtë lloj të ndërmjetësimit, këtë lloj në fundit, madje duke sjellë edhe argumente prej Kur'anit. Pra ata I kanë keq interpretuar ajetet e Allahut subhanahu wa taala dhe si do t'ju kundërpërgjigjim atyre, po ashtu inshallah do t'i përmendim ose do të flasim edhe grupat e njerëzve që do ndërmjetësojnë ditën e Kiametit përveç pejgamberëve të Allahut. Pra ka shumë grupe, madje ka edhe gjëra që ndërmjetësojnë për njerëz në ditën e Kiametit. E për gjitha këto inshallah flasim derisa në ardhshëm. Allahu alem wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi